është një kamion që neve na ndihmon. Makinat si ti ndërtojmë, ai na mëson. Ky kamion i vogël blu punon për çdo ditë. Gjëra treja të mësojnë që të gjithë fëmijët. Leo, Leo, ti jenë sjell tek ju. Ç'kemi, Leo? Ke sjell pjesë të reja? Shkarkoj ato. Pyes veten se çfarë do të ndërtosh sot. Atëherë nisim nga bashkimi i tyre. Në fillim bashkojmë rrotat me pjesën më të madhe. Dy në njërin anë dhe dy nga ana tjetër. Kjo pjesë më duket si një trup. Ndërsa kjo më duket si një kokë, pas ka edhe dy antena. Qën ka një robot. Tani të vendosim dorën e djathtë. Edhe dorën e majtë. Ua, Leo, sa po ndërtove një robot. Sa bukur. Pa shikoni, roboti nuk po ndizet. Pse, Leo? Sigurisht, që roboti të funksionoj, ai ka nevojë për një bateri. Leo, a e mban mend ku mund ta kesh parë? Le të shkojmë ta kërkojmë. Në rrëshqitse? Jo. Po poshtë pemës? Jo, as këtu poshtë pemës nuk pas ka bateri, Leo. Vazhdojmë të kërkojmë. Çfarë është ajo? Kjo është një telekomand. Mos duhet ta marrim me vete? Ja ku janë dhe baterit. Le t'i ngarkojmë dhe t'i vendosim në vendin e tyre. Robot, ne jemi gati të aktivizojmë. Sa po të vendosim baterit në ndarjen e veçantë. Butoni u ndez. Edhe syt. Duket se gjithçka po funksionon. Pa të shohim nëse mund ta kontrollojmë robotin. Shtyp butonin përpara. Shiko, roboti po ecën përpara. Dhe tani, majtas. Dhe tani, djathtas. Me të vërtet të lumt, Leo.
është një kamion që neve na ndihmon. Makinat si ti ndërtojmë, ai na mëson. Ky kamion i vogël blu punon për çdo ditë. Gjëra treja të mësojnë që të gjithë fëmijët. Leo, Leo, ti jen sjell tek ju. Përshëndetje, Leo. Sot do të bësh diçka argëtuese? Po mendoj se çfarë do të ndërtoj Leo. Oh, sa shumë pjesë që ke sjell. Pasqyra. Dritë. Dorez. Dhe timon. Leo, a nisi me bashkimin e pjesëve? Ja kështu. Të bashkojmë ndenjsen me trupin blu. Ndërsa timoni vendoset në pjesën e përparme. Tani vendosim rrotat. Rrota mbrapa dhe vogla përpara. Ne pas kemi ndërtuar një skuter dhe sa i bukur ka dal. Oh, Leo, na mungon njëra dorez. A mundesh ta gjesh? Në fillim le të shohim në rrëshqitse. Këtu nuk pas ka asgjë. Po këtu? Edhe këtu asgjë. Ja dy kone. Ndoshta doreza është nën kone. Jo, nuk është. Shiko, po vjen piruni i vogël. Përshëndetje, piruni i vogël. A mos ke parë gjë një dorez? Po ja ku qënka, rofsh piruni i vogël. Leo, ngarkoje shpejt. Merr edhe kutin. Faleminderit, miku im. Tani le t'i vendosim të gjitha në vendin e duhur. Më në fund, skuteri ynë është gati. Timoni rrotullohet, kutia hapet e mbyllet, gjithçka është gati. Pa shikoni sa i shpejt është skuteri ynë.
Ai mund të kaloj edhe përmes pengesave. Shkëlqyeshëm. Leo, vërtet ke ndërtuar një skutër shumë të mirë. Pafshim herën tjetër. Leo është një kamion që neve na ndihmon. Makinat si ti ndërtojmë, ai na mëson. Ky kamion i vogël blu punon për çdo ditë. Gjëra treja të mësojnë që të gjithë fëmijët. Leo, Leo, ti jenë sjell tek ju. Ja dhe sheshi i lojrave. Ç'kemi, Leo? Leo, dëshiron të luash tek rëshqitësja? Ua, sa mirë! Çfarë do t'jenë gjithë këto bloqe? Dhe pse po lëvizin tani? Interesante. Oh, po ky është eskavatori Max. Max, po kërkoje diçka nën bloqe? Brenda është një kovë eskavatori. Leo, si kur ta vendosim në pjesën tënde të prapme? Leo, shiko, këtu janë kabina dhe shasia. Shkarkoj dhe pjesët e tjera dhe fillojmë të ndërtojmë një mjet të ri. Si mendon ti, nga t'ja fillojmë? Vendose kabinën mbi shasi. Tani ti vendosim rrotat në boshtet e tyre. 2 në njërën anë dhe 2 në anën tjetër. Një fener i vogël vendoset mbi çati. Le të bashkojmë krahun. Dhe në fund të lidhim kovën. U krye! Ne sapo ndërtuam një eskavator të vogël. Le ta njohim atë me Maxin. Max, shiko kush është me ne. Është Skupi. Max, ku po shkon? Çfarë po bën aty pas atyre bloqeve? Oh, solle një top. Maxi, Leo dhe Skupi po luajnë së bashku. Sa të gëzuar që janë! Dhe tani mund të luani edhe me bloqe.